nuk ka qenë vetëm një natë, ka qenë 3-4 natë, mund të them. Kishim vendosur të bënim gazetën, shumë njerëz thonë se si u mor vendimi që unë të krijoja gazetën, nuk është marrë vendim. Mes miq ne kemi qenë me themelusit e partë Partisë Demokratike, kemi qenë shumë vlazëror me njëri tjetrin, shumë të dashur, shumë, domethënë, është një jetë si mesengjish. Dhe domethënë kur u pa me njëri tjetrin, domethënë nuk ishte ceremoniale, nuk ishte zyrtare. U pa me njëri tjetrin nëpër qytetin studentëve, në shtëpinë Gramoz Pashkë ose të tjerë, syt do kishim një gazetë dhe syt drejtoheshin tek unë, sepse unë isha gazetari i njohur. Më falni që po e them kështu, isha shumë i njohur për kohën. Ndërkohë isha një disident, isha një viktimë. Njerëzit në Tiranë e kishin e dinin, domethënë unë kisha një emër. Madje atëherë Nasilera shkroi një dokumentar, shkroi skenare një filmi ku njerëzit e kishin lexuar si fatin tim. Nuk e di sa e ka pasur parasysh, domethënë ishte gjë e njohur dhe kjo ka qenë, si thua, në thonjza emrimi si isha i vetëm, sigurisht bisedonim me Prej Zogaj, nuk duhet kursesita, po Prej që ishte shumë i angazhuar me problemet e organizimit partiz, dhe unë kam filluar të shkruaj shkrime, dhe të mbledh disa shkrime. Në shpinë, gazeta Rinë Demokratike është themeluar, si me thënë, po të quatë se ku ka se linë e themelimit, është shpia ime, që ishte një dhomë e guzhinë. Dhe natën e vitit 3, pas natës vitit 3, unë nuk kam dalë fare nga shpia, kam shkruar atë editorialin Fjala e Parë, editorialin Fjala e Parë kam shkruar me një lidhje, me konotacion me lindje në njëriut, si më thënë, njëriut me mendje, njëriut me ndërgjegje, edhe fjala do më thënë e ka bërë njëriu. Është një editorial që mua sot e kësaj ditë më pëlqen. Pastaj, ato shkrime që kam bledhur, kanë qenë të gjitha me dorë. Edhe pse ajo periud që shumë e prapambetur, shtyp shkrimi ishte shumë i prapambetur, në shtypshkronjat në Shqipëri, edhe pse me plumb ishin, nuk të pranonin asnjëherë shkrim me dorë. Ishte një rregull. Duhet të ishte daktilografuar. Po në atë rast i pranuan, kam mbledhur shkrimet e miqve, aq sa kishim mundësi, të tyre shkrimtarëve që u afruan, gazetarëve që u afruan e tjerë. Dhe kam mundur të çoj me copa letra ta çoj. Po ky moment deri në ditën që ka dalë gazeta, ka qenë moment shumë, këto janë shumë për të treguar. Më vjen keq që e bëj si histori, po në radhë parë na u desh bashkë me Preqin të shkonim në kryeministri dhe të firmosim një deklaratë se nuk do të shkatrojmë rendin politik dhe rendin shoqëror në anën e gazetës. Sepse gazeta konsideroi si periudha e Leninit, kur thoshte më jep një gazetë në dorë të bëj një revolucion. Dhe pas asaj... Dhe se ka pas shumë keq Lenini për irë vërtetës. Jo, sigurisht. Është shumë e bukur keq e dhe. Edhe ishte marrë vesh dhe nga publiku se do kishte një gazetë. Ishte marrë vesh e gjitha se kush do ishte në gazetë. Dhe mendoni që do ishte me datën 2 të janarit. Kanë qenë ditë me shi. Mëndë dhe njerëzit mblidheshin tek librarit. Unë kisha... A të kushiteshin gazetat në të po? Kushiteshin të radhë, se kushiteshin gazetat, dhe zinin një radhë, dhe prisin që të vinte Rilindja Demokratike, ku ishte marvesh dhe emri, sepse ne kishim vendosur emrin si pas një interviste të Recep Qoses, dhe nuk vinte, edhe pasaj shpërndajshin. Po vetëm të shikoje njerëzit që iknin nga libraria shumë të shpruar.